Jemi me skuadrën e Ton Dedës tani dhe para që do të vinë në skem, pavarësisht se është trup vogël, ka një zë jashtëzakonisht interesant dhe ka shumë, po shumë energji. Për ta shndërruar The Voice në një party të madhe, këndon It's My Party të Jesse J, Anisa! Performanca e vetë kaluar ishte një ndër performancat më të mira të mia dhe mund të them që ishte shumë fantastike dhe adhuroj ishte më shumë. Kënga kësaj radhe është It's My Party e Jesse J, është jashtë zakonisht ndryshe nga performanca e javës kaluar dhe ka ritëm komplet ndryshe, ka atmosferë, ka emocion, shumë shumë bukur është edhe për mua do të thotë shumë. Sepse e gjej vetën njerëz dhe akonisht aty dhe shpresoj që dali edhe një ndër performantë sa të më bukët një. Të njitesh gjdo rallë nga një shkallë, gjdo performantë, njitesh një shkallë në lakë, është një punë, jashtë zakonisht e mirë, është frut i punës time, dhe jam shumë e knajshë me të, jo gjithmonë shumë shumë e knajqër, sepse se ne për më të mirë normal, por duhet të tja me knajqër nga vitja dhe shpesoj gjithmonë për më të mirë. Oh, duhet falërosh Zotin, çdo ditë që të ka dhënë një talent të pa parë. Në dhënë ti je shumë e talentuar. You're sucking like you made me. Hey, what do I do?
Kjo ishte festa e Anisës. Hamaj mira? Mirë. Jo keq, jo keq. Si din? Jo, normalisht në sytë e mi lexohet kënaqësi. Sidomos kur shoh nën e bi, doli edhe pak rim kështu, që komunikojnë me njëra tjetrën dhe kjo sikur s'është në provim, domethënë, thjesht edhe mami që ishte këtu, ishte këtu. Pse ku ishte mami? Së pash. Besoj duhet ta ketë kap kamera, nuk më le të gënjej. Normalisht ke ndonjë problem Ledion? Unë të zili. Ti është mami nuk po shoh, nuk po e gjej. Mami aty më vlo, na, o Ledi, na. Ku është mami? Merri. A, pa, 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 na. Kupja ja me dalohet direkt. A, pëse jo, se kur unë them ku është mami, mami bën kështu. Kur këndon të Anisa ishte këtu. Ja, për s'po i gjeja do të përbandaj për temi. Nise, mamat të tila duhen, në? Po, normalisht. Që t'jen diskrete kur duhet, edhe të mbështete kur duhet. Se si deshe ti ta gjej, ka që kollaj mamin Anisë, do që gjej, kur të flisje ti, ti ishte këtu për ty, e, jo, më. Nuk ka, ashtë, jo, ashtë, nuk ka. Atëherë, ti këthejmi konkurimit. Në fakt, nuk është ndër materialet e fështira që ajo ka kënduar dhe është aftë të këndoj, por të ke fundit është një zjedhje shumë e zjuar, sepse duhen, duhen materialet tila që publiku i shion dhe nuk ka nevoj të thartoj me ndjen si e bëri këtë, apo e tjere, pra materialet të cilat godasin dhe kanë pesh shumë. Pra, ndërthurja është shumë e gjetur. Fjallët e mire i kam thënë për të, besoj s'kam pse përsëris vetë veten. Habitem se si një fëmi, sepse praktikisht është fëmi, një fëmi 15 vjeç di gjithë këto gjëra për skenën. Jam... Ka që shohin shumë televizor, darë. Po, po, dhe jam shumë i bindur që tundit dhe shkundit si a kam suar Eltoni, po ti ishte Aurela ndoshta, po... Për këtë jam i sigurt. Me gjitha të për mua merë një... Për atë mos i aqë i sigurt, a kuto? He? Për atë mos i aqë i sigurt. Se mund të këtë suar këto... Po, tani. Duke njohë të Eltoni... Në këtë natë qëfar nuk është të në qëfar nuk është digjuar, që që asë një herë nuk i dhjet, a kuto? Në këtë natë, se këshu nisi, në këtë natë... Në këtë natë në hënë ujku me mjekër e tjere, tjere, po hadës. Oke, Aurila, shumë e rëndësishme kjo që thotë si driti fakti që një 15 vjeçare ditë komportohet shumë mirë në skenë, po shumë e rëndësishme dhe të këndohen materialet këti lojë për vetë fakti se pas përfundimit të The Voice... Le dion të lutem se do thotë ku unë isha 10 vjeqe... Oh, oh, ishë histori, djetë jo historia. Me mua e kema. Po me ti gjithmonë. Me mua e keti, e dio. Se kanë gjeru në një gjë pa thënë kër Aurila ishte 10 vjeqe të gjithi din. Një me ndoni se i dini, por unë i mbaj për më vakë, kur të shes librin. Kur të shes është librin, po. A të bëhë. Po thoja, është mirë që të balafaqohen në materialet të këti lojë, sepse kur të përfundoj Voice-i, muzik, të tjilë do të bëjnë, apo jo? Po, kanë ndryshuar kohrat, publiku, sidomos rinia, pëlqen diçka që 50 vjeqarët ndoshta nuk e kuptojnë, por duhet eci me kohën dhe Anisa është vetëm 15 vjeqë dhe normalisht duhet bëhet gati për të ardhmen e saj në qofë se do të vazhdoj karierën, normalisht që, e pra, në thot po, thot duha, po normal që do të vazhdojsh, se ku do shkosh. Por mua, unë e kam thënë më përpara që Anisa ka një pjekuri skenike të lindur dhe ajo gjë lind me ty, nuk mësohet. Unë këdo që të marë në skuadër, më të punoj me mua 10 vjetë në qoftë të se nuk e ka në gjak, nuk kam që i bëj, dhe ajo e ka të lindur atë gjë. Por dua të pyes si dritin, dua të pyes si dritin, qëfar pini ju në Shkodër që jeni ka qëtë mirë, gjithë? Si ka mundësi? Kë është ujë apo qëfar? Jo, në fakt ujë është problematikë, se ka shumë kripa dhe në përgjësi Shkodëran të vujnë në veshkat. Por që kam përshypjen që është një total, një shpirt i madhë që e kanë Shkodëranët, që në bartë dhe nëzjerë talentet tila. Bravo, Anisa, faleminderit shumë, do të takojmë pas pak bashkë, okej?